Bashkimi Demokratik për Integrim ende nuk ka ndonjë qëndrim formal për datën e zgjedhjeve, për shkak se siç sqaroi zëdhënësi dhe nënkryetari integristëve Bujar Osmani, ende nuk ka pasur ndonjë mbledhje të trupave partijak, por shton se kjo temë po flitet mes anëtarëve. Asnjëri në opsion nuk e kanë problem. Ima edna dominant në razmisluenje deka od logističko-finansijski aspekt i od administrativen aspekt, može bi ki vide pre teško za državata dva izborni ciklusa na tri meseci. Дека ќе се парализираат институциите, дека тоа ќе биде премногу трошок, меѓутоа од тој аспект се размислува и дека едно размислување дека може би треба да бидат во изден и председателските и парламентарните избори, но отворени сме за сите опции, одлука нема, ќе се обидеме да се аргументираме со политичките партии. И пјето ред ксај, креу и во мродов нес Христијан Мицковски, тха се мбајтја е згедјеве на ње дит është хап логик дhe се партијети është e gatshme për bisedime dhe marrëveshje për datën e zgjedhjeve në çfarëdo lloj formati që partitë e pushtetit do të dakordsohen. A od druga strana, zemljički izbori ja zgolemuat možnosta izborite da bidat uspešni, da nema potoa povtoruvanje i da ne vlezeme vo dopolnitelna ustavna i zakonska kriza. E sega, jaz go ohrabruvam rakovodstvoto na СДСМ Зечевич и Ковачевски da se nadminat sebe si, и да застанат еднашка во интерес на народот и да се договориме за датум. Për dalim nga ВМРО-ДПМНЕ që insiston për zgjedhjet të përbashkëta dhe БДИ-n që është e hapur për të gjitha opsionet, ЛСДМ-ja nga ana tjetër këmbëngul që zgjedhjet të mbahen në data të ndryshme. Në fundjavë, zëdhënësi dhe deputeti social-demokrat Darko Kajevski tha se qëndrimi i tyre për datën e zgjedhjeve është parimor, që në fillim ne thamë se së pari do të mbahen zgjedhjet presidenciale, ndërsa pastaj në afatin e rregullt ligjor do të mbahen zgjedhjet parlamentare.